Kryeministri Edi Rama mbrojti planet e dhëndrit të ish presidentit Amerikan Donald Trump, Jared Kushner, për të ndërtuar dy rezorte në Sazan dhe Zvërnet. Si pasi, ata që kundërshtojnë një projekt të tillë, delirojnë për rreziku në shkatrimit e një parku kombëtar imaginar. Po ata, që deri dje na tregonin Malin e Zi dhe Maqedoninë si shembuj të paarritshëm për zhvillimin e turizëm dhe për investimet e huaja direkte, sot flasim për rrezikun që i kanoset Sazanit nga kthimi në një xhevahir i kurorës së artë të turizmit mesdhe. Delirojnë për rrezikun e shkatrimit të një parku kombëtar imaginar, të një zonet mbrojtur që e mbrojtur s'ka qënë kur përvese nga ushtarët e Verogjës, që prisim me dylbi zbarkimin e flotës 7 amerikane në Shqipëri dhe zbulojnë pastaj me rregull treshi se si doli në drit arsyeja e errët për ndryshimet në ligjin e zonat mbrojtur. Hija e ish presidenti amerikan dhe frika provinciale, në fakt, nga zemrimi e tij, i kujtohet, si thoshin atëre, uru zgjot për mua, po ja ku jam këtu sot, i pengon ata më gojshturit që t'i bashkangjiten këtyre zërave dhe lëshojnë rufet e akuzave dhe shpifjeve në këtë rast. Më tej Rama sulmoi spakun për bllokimin me sekuestro preventive të një pjese të koncensionit të ndërtimit të një rezorti dhe e portit turistik në gjirin e Limionit në Sarand. Truali i kësaj pjese të koncensionit që është sekuestruar ka qenë bazë ushtarake për të cilën spak po heton mënyrën se si u lidh kontrata. Absurdi arrin deri në pikën ku merret peng me sekuestro preventive në emër të NATO-s, një investim me rëndësi strategjike, 200 milion euro rreth në Limionin e Sarandës, ndërkohë që prej 2-3 vjetësh rri bllokuar se hetohet mënyra si është lidhur kontrata. Nuk duhet një diplomë në juridik për të kuptuar se të hetosh se si u lidh një kontratë e shtetit me një sipërmarrje private, s'të jep asnjë të drejtë ta bllokosh investimin e asaj sipërmarrje, aq më tepër ta bësh këtë në emër të NATO-s dhe të sigurisë kombëtare. Ky është një arbitraritet i hapur që mund t'i kushton të shtetit shqiptar qime dhe kokos në rast se investitorët do të ishin cinik të huaj ta çonin arbitrazh. Kjo buron nga një arbitraritet që shkon shumë për te horizontit një hetusi dhe lidhet me një mendësi të vjetër dhe të gabuar për mbrojtjen e kohëve të sotme dhe për atë që duhet bëjmë ne në funksion të mbrojtjes. Sipas Ramës, Shqipëria do jetë kantina e turizmit evropian për vitin 2030. Ai shtoi po ashtu se shteti do të bëhet aksioner në investimet për hotele me pesyje.